Marko Jakšić dhe Momcilo Trajković nga Këshilli Kombëtar Serb i kanë shkruar një letër të përbashkët presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Bëhet e ditur se mes rreshtave ata kanë kërkuar në ligjërat të drejtë nëse mendoni të shkoni te luftë pse nuk dërguat atje forcat speciale të gjandarmerisë, por nisët disa të rinj të patrajnuar që nuk ishin kryer as shërbimin ushtarak. Në këtë letër Jakšić dhe Trajković i kanë thënë Vučićit se e kanë ngritur Albin Kurtin në nivelin e Napoleon Bonaparte. Kujtojmë se ish deputeti Jakšić më herët i ka dërguar një tjetër letër të hapur presidentit serb. Me arsyen pasi ky i fundit e ka akuzuar atë dhe Vojislav Koštunicën, ish kryeministër në vitet 2004-2008, si fajtor për faktin se separatistët shpallën pavarësinë e Kosovës në vitin 2008. Duke e quajtur Vučićin loçka e mamit e duke ndjekur logjikën e këtij të fundit, edhe ai duhet të hynte në luftë me paktin e NATO-s për të penguar shpallin e pavarësisë nga separatistët. Gjatë pushtetit tënd gati 12 vjeçar, 12 mijë serb kanë braktisur Kosovën dhe ti nuk e bër asgjë për të parandaluar këtë eksod. Vërtet maestro, për kë punon? Për ne apo për ata? Ka pyetur në letrën e tij të hapur Jakšić. Në disa raste më ke quajtur mua si zoti jetës dhe vdekjes, vetëm i jetës dhe kam frikë se i vdekjes i jeti. Në fund të fundit ngjarjet në Banjskë e vërtetojnë këtë. Nuk mund të më bindesh se nuk e ke ditur dhe nuk e ke organizuar ti gjithçka. Unë mendoj se ti duhet kesh në ndërgjegje gjithë të vararët atje, thuhet në letër, ku gjithashtu Jakšić shkruan. Para 21 viteve u gjeta në listën e zezë amerikane dhe tani në listën tënde të kuqe. Megjithatë maestro, un jam në listën e zezë të Shqipërisë për rrezikimin e interesave kombëtare të Amerikës, ndryshe nga bashkëluftëtari yt Aleksandar Vulin, i cili gjendet në atë listë të zezë amerikane për veprimtari kriminale si kontrabanda me narkotik dhe armë. Jakšić gjithashtu ka shkruar se gjatë 12 viteve në pushtet Aleksandar Vučić ka vënë pasuri të madhe përmes vjedhjeve dhe mashtrimeve. Nuk ja aq naiv, duhet ketë shumë mënyra për ta fshehur një pasuri të tillë, të fituar në mënyrë të paligjshme. Në fund të fundit çfarë kuptimi ka të vjedhësh kur nuk di se si ti ruash, ka ironizuar Jakšić.